Mbretëresha Elizabeta II mbylli sy duke u ndar nga kjo jetë pas ditën e sejntes. Ky ishte dhe momenti kur Froni kaloi menjëherë dhe pa ceremoni trashëgimtarit të saj Charles, ish princit Wellsit. Ai tashmë do të njihej si mbreti Charles III. Ky ishte dhe vendimi i parë i marrë prej tij. Ai mund të kishte zgjedhur se cilin nga katër emrat që mban, Charles, Philip, Arthur, George. Të shtunën pritet që Charles të shpallet zyrtarisht mbret. Kjo do të ndodhë në pallatin St. James të Londrës, para një trupi ceremonial që njihet me emrin Këshilli i Ardhjes në Fron. Këtë të premte ndërkohë mbreti Charles III shpalli, që duke filluar që sot e deri në 7 ditë pas funeralit shtetëror të mbretëreshës, në vend të mbahet zikomtare. Në një deklaratë pallati Buckingham u shpreh se pas ndarjes nga jeta të madhërisë së saj mbretëresh, ishte dëshira e madhërisë së tij mbretit që të mbahet një periudhë zije mbretërore duke filluar nga kjo e premte deri në 7 ditë pas funeralit të mbretëreshës. Data e funeralit do të konfirmohet më vonë. Periudha e zis do të respektohet nga antarët e familjes mbretërore, stafit ndihmës dhe përfaqësuesve të shtëpisë mbretërore në detyra zyrtare, së bashku me trupat e angazhuara në detyra ceremoniale. Në rezidencat mbretërore flamujt u ulën në gjysmë shtisë të enjtën dhe do të qëndrojnë kështu deri në orën 8 të mëngjesit të ditës së fundit të zisë mbretërore. Mes ditën e kësaj të premte, në parkun Hyde dhe në kullën e Londrës, trupat mbretërore do të shtihen 96 herë me armë për të ndaruar çdo vit të jetës së mbretëreshës së ndjer. Në rezidencat mbretërore nuk do të ketë libra ngushëllimesh, por një libër i tillë do të jetë i disponueshëm online në faqen mbretërore të internetit për të gjithë ata që duan të shprehin ngushëllimet e tyre. Në parkun e Gjelbërt dhe në parkun Hyde, pranë pallatit Buckingham, janë caktuar gjithashtu vende ku publiku mund të vendos lule dhe kurora me lule. Edhe në Windsor është përcaktuar një vend i tillë pranë portës Cambridge, ashtu siç është caktuar edhe në portat Norwich të rezidencës Sandringham. Në kështjellën Balmoral, aty ku mbretëresha ndroi jetë, lulet mund të vendosen pranë portës kryesore, ndërsa në pallatin Holyrood House, rezidenca mbretërore në kryeqytetin skocez, publiku mund t'i dorëzoj lulet në hyrje të galerisë së mbretëreshës, të cilat do të vendosen më pas në lulishtën para kullës së veriut të pallatit. Edhe në kështjellën Heathrow, rezidenca zyrtare mbretërore në Irlandën e Veriut, lulet mund të vendosen para portave kryesore. Sipas njoftimit të pallatit Buckingham, të gjitha rezidencat mbretërore do të jenë të mbyllura për publikun deri pas funeralit të mbretëreshës, që mendohet të mbahet të hënën e 19 shtatorit, pavarësisht se kjo datë nuk është konfirmuar akoma zyrtarisht.